Kiara dhe Luiz, çiftimi diskutuar në media së fundmi dhe dy konkurentët e Big Brother VIP arrin miliarda klikime në TikTok. Dyshja ka qenë në qendër të vëmendjes që prej nisjes së edicionit të dytë. Ata kurorzuan dashurinë e tyre edhe brenda shtëpisë duke bërë një dasëm. Në Instagramin e saj është postuar një screenshot foto e cila tregon klikimet rekord të tyre në TikTok. 15 bilion shikime shkruhet në Instagramin e moderatores Kiara Tito. Luiz dhe Kiara Eli shkruhet po ashtu në postim. Ndërko Luizi numërohen plot 6.2 bilion shikime në TikTok vetëm me emrin e ti. Kiara është futur sërish në shtëpi para pak ditësh ndërsa ka krijuar një zhurmë në rrjetet sociale për sjelljen e saj ndaj Luizit dhe banorve të tjerë, ku për këta të fundit disa e kanë quajtur arrogante.